çin vjet me ty s'ngihe muhabet ka motër për qefi jesi jam bërësi ne jemi prej surpriza familjare kjo surpriz është për juve kanë shkruar një letër mora guximin të shkruaj dhe nuk desha të shkruaja fjalë të ëmbla nuk desha të të lëndoja Dua të kujtoj që unë jam e lumtur ditën kur ti lindar, erdhe në këtë jetë. 22 shkurti është data ime më e veçantë, sepse ti më bëre të kuptoj ndjesinë e të qenë në jetë mutër. Urimet lindja gëzimi ju, të duam pa fund, unë, tuana dhe kamë. Qetson shpirtin tim